Yo, don't we gotta get this loot up. World is born, thug. Yeah, to all the killers and the $100 billers. Basketbolisti më i ri i Trepçës, Josh Turner, basketbolisti amerikan i cili e tha para se të vinte te Trepçë, kishte luajtur në ligën kanadeze te skuadra Calgary. Shohim se çka do të thon shumë pendor. Sarçë fiton minutat në fush, është njëri nga lojtarët që vrapon më së shumti tek Sigat Prishtina. Do të ketë mundësinë sonte të tregohet në këtë duel me Prishtinën. Thompson, Arjan Mehmeti, Vardrin Haxhiu tani. Edhe një tjetër Turner. Pengohet nga Edin Bavçiç. Personalja e tij e parë sonte. Baker ka u përballë aty Edo Azemin. Baker edhe një herë për Turner. Turner ka te kaluar atje. 3 minuta e gjysmë të mbetura në periudhën e dytë. Ka rinisur takimi tani pas atij pushimi. Josh Turner, Baker. Anjar Turner. Samir Zekiqi, mundësi për 3 pik. Samir Zekiqi e ka bërë. Lojtari më efektiv deri më tani në të dy ekipet. 36-39 rikthehet e përsia 3 pikshe e skuadrës së Sigal Prishtinës. Nuk ka mbetur 2 minuta 40 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë. Thompson, shënon edhe Thompson. 8 pik të ti. Asistemi Josh Turner, vendimën e tabelës arrin të 3 pikësh, 15 pikë të tij, një formë jashtëzakonshme Dardan Berishës tani drin. Edhe ka gjithsej 13 pikë të shënuar në këtë periudhë nga vetëm 2 sa i kishte në të parën, pra u rikthye Dardani i vërtet. Shpresojmë ta shohim edhe në vazhdim mirë, po i vërtetë ishin poshtur 81-80 përfundon te ai takim. Pra si po i nënshkon ndoshta Prishtina ekipet e tjera të Superligës. Drejn së fundit Prishtina i ka pranuar 79 pik në kup nga Kastrioti. Mirë po ka marrë shumë pik edhe nga ekipet e tjera. Josh Turner në ambit me këtë shënim të ti në qastet e fundit të ndeshjes. Bët fjallë për një basketbolist të jashtë akon shumë drejn. Josh Turner e shojmë edhe njerë, kishte përbalë Leonard Mekajnë, por krijoi hapësirën dhe shënuar 13 pikë të tij në këtë takim, 48-67, 19 pikë shkon avantazhi i Prishtinës ndaj Trepçës. Turner pengohet Josh Turner nga Jordan Hulls, cila zakonisht për Prishtinën gjithnjë është vendimtare. E duket se do të jetë edhe sot për ta vendosur mbasi këtë takim, pasi 17 pikë është një përsi shumë e lartë. Shumë e lartë dhe vështirë e kthyeshme, por basketbolli shpeshherë din të dhurojë dramë në fund, edhe kur ka kësi diferenca gjatë ndeshjes, që s'ka mbetur të hapur edhe më tepër çfarë. Shënon nga 2 tentime. Dërguat nga loja Anthony Thompson. Turner. Realizon më në fund Josh Turner. Richardson. Matoshi, ka një tre pikësh, këtër nuk realizon. E topi takon Mysafirëve, Turner. Është mjafti shpejt, Turner. Pranon pikët e ti. Plus personale për Bjend Matoshin. Blokade Thompson. Gabim personal i shpend. Pika e 10 Josh Turner. 11 pikë të Goshi. Gabon e pasimin e topit Goshi. E aty realizon Patterson. Blokade shkëlqyeshme nga Thompson. Tani Turner. Topi përfundon në hark. 15 pikë për Josh Turner. Pari më efikas aktualisht në ndeshje kalon Tom Tankelevic me 9 të shënuara
Tom Tangelevic për momentin është në bank atje duke pushuar Josh Turner. Avetej Turner po vidan me Anthony Thompson. Aksion është vendim të Gjelal Muminit. Josh Turner gjuajtje ti dhe shënon më në fund Turner. Pikët e ditë të para sonte vinë në periudhën e katërt. 50-56. Është rikthyer Samir Zekiçi dhe pritet shumë shpejt edhe inkuadrimi i tij në lojë ende. Nuk është kryer intervenimi në Anthony Thompsonin si duket. Spencer pikë 15. E shënon edhe të 16-ën. 50-60 plus 10 diferencë, rikthehet e përsia dyshifrore e bashkimit. E në anën tjetër, Josh Turner edhe në të dytin, tani 6 pik dalim. Duhen të ngutë lojtarët e Trepçës. Josh Turner, gjuan shënon, 66-70.